Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta i shoqëruar edhe nga shefi i kabinetit Bashkim Hasani dhe përgjecësi i departamentit për zhvillim ekonomik lokal Pajtim Saiti vizituan fshatin Simnic ku u takuan me banorët lokal. Delegacioni kryesuar nga kryetari Bejta bashkëbisedoi me banorët e Simnicës për projektet që janë paraprak të realizohen në këtë fshat, si projekte me rëndësi si për vetë fshatin ashtu edhe për komunën e Gostivarit. Për ndërtimin e rrugës Simnic-Cerov, që lidhet me magistralen Gostivar-Kërçov, pritet që dita ditës të fillojnë punët në teren, sepse janë kryer të gjitha procedurat paraprake. Përsa i takon rrugës për në lagjen e për me të fshatit, kryetari Bejta banorëve u premtoi se pasi të kryen të gjitha përgatitjet, gjatë muajit qershor do të fillojnë punët për asfaltimin e rrugës me gjatësi prej mbi 1400 metra.